Zjarri që shkatroi mijëra hektar tokë të mbjell dhe pyen afërsi të Korinthit në juglindje të Greqisë është vënë nën kontroll pas 5 ditësh. Në zonë vjojnë të qëndrojnë me gjitha të 200 zjarfikës për të mbikëqyrur situatën. Zjarri kishtë rënë në 22 korrik në afërsi të fshatit Bregdetar dhe detyroi në evakuimin e 3 fshatrave të tjerë dhe të 2 kampingjeve. Mbi 3.000 hektar tokë u shkatruan dhe 900 zjarfikës u mobilizuan për të vënë në kontrol flakët që u përhapën në 50 pyet të zonës. Gjatë verës, zjarret janë të shpeshta në Greqi për shkak të temperaturave të larta dhe erave të forta. 2 vjet më parë, mbi 100 persona humbën jetën në lokalitetin detar të Matit, 30 km larg Athinës, ku thuajse të gjitha shtëpitë u karbonizuan.